vije ky vendim pas rritjes së pensioneve për 20%. Edhe herën e parë, edhe herën e dytë, opozita tha që po bën fushat në farë forme, ose vendimin e ko fushate. Si e pa vetë vendosja, si e vlerëson vetë vendosja? Vetë vendosja qysh kur ka orë në pushtet, do më thonë prioriteti ka dhe në edhe fiskalizimit, edhe hapave ekonomik në mënyrë që në këtë formë edhe mbushet buxheti i Republikës Kosovës, sepse sa më mirë që performon, do të thonë edhe ATK-ja, edhe fiskalizimi, edhe gjitha çështjet që kanë bërë me sektorin e ekonomisë, normal që ajo sjell të ardhurat më shumë në buxhetin e Republikës Kosovës dhe qeveria Kurti dyn këtë rast është qeveria e cila fiskalizimi nuk është i ka pasur ndonjë sukses. Ka rritje, ka rritje, ka rritje të fiskalizimit, nuk është që s'ka pas lëvizje edhe në drejtim. Mirë, po ka disa çështje të cilat kanë ngjitur gjatë procesit për shkak se është menduar të bëhet në mënyrë të digitalizuar, ka punuar zoti Murat edhe në këtë aspekt. Mirë, po qeveria Kurti mbazë performancës së buxhetit, domethënë gjithherë keni pa, ka pas pako të ringjalljes ekonomike, një pako e cila ka ataku dikur 800 mijë qytetarë të Republikës Kosovës, kemi pas ndarje edhe nga 50 euro për sektorin publik. Po më lejoni të ju them që kryeministri Kurti është kryeministër edhe i gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës. Dhe ne se kanë votu. Absolut po. Dhe ne duhet mendojmë edhe për sektorin privat. Ju e dini që në sektorin privat kemi dikur rreth 105.000 të punësuar, prandaj rritja e çmimeve, domethënë ndikon një sikurse për punëtorët që punojnë në sektor privat. Po thonë që duhet të mendojmë, por i bie a kam menduar qeveria Kurti? Po, kam menduar. Ka menduar qoftë me pakon e ringjalljes ekonomike, kur ka bërë subvencionimin edhe te... Po, ka kalu kjo çështja pagos, i ka bëjë shumë dite. Nuk është se ka kalu, sepse sot po shihen edhe efektet e saj, për arsye se në bazë të pakos e ringjalljes ekonomike, edhe subvencionimi që ju është bërë edhe shumë bizneseve, unë e kom takime me shumë persona cilët merren domethënë me sektorin privat, është për shembull rimbursimi i 20% për shembull kanë marrë kredia bizneset e ndryshme. Kjo ka ndikuar edhe në rritjen edhe të produktivitetit, por rritjen edhe numrit të vendeve të punës. Prandaj nuk është që s'ka pas ndikim, sepse po, në ekonomi kuptohet, ndikohet, po rezultatet shihet pas një kohë të caktuar. Po të njëjtën gjë kemi bërë edhe për pagën minimale. Nëse po, ju kujtohet që brenda vindit... Paga shumë është e papërfillshme në aspektin praktik, paga jo, nuk minimale. Është e papërfillshme. Sepse nuk ka, po thuaj se nuk është e papërfillshme. Që mund të ketë pagën në 300 euro. Lejoni të them që kur kemi diskutu pagën minimale në kuvend, kam pas disa replika me një kolega aty nga ana e opozitës, i cili nuk ka pranu, du më thonë, asësi nuk e konfirmoj ke që ka du më thonë në sektorin pagë në 300 euro. Po, mirë po, fatkeqësisht, sot i ke zonjat nga kuvendi i Republikës Kosovës, cilët janë punëtore teknike, edhe ato ma kanë konfirmuar që i kanë 275 euro. Pi bagën minimale që i kanë miratu qeveria, sepse është 264. Po, tash është 350. Do të thonë nuk është që s'ka lëviz. Mirë po, për 10 vite nuk është ndryshuar. Prandaj nuk është që s'ka mendu edhe për sektorin privat. Pastaj kemi mendu edhe për sektorin privat tek bizneset cilat janë udhëheqë, ka hapur në vendet të reja punës për femra, që mund bën mundi shumë mirë, sepse janë politike edhe për një arsye për t'i avansu femrat, është subvencionu paga për 6 muaj, kemi edhe superpunën, e cila janë hapë dikur 14.000 vendet të pundës, ju ka dhonë mundësi, dhe më thonë, femra në këtë aspekt, 50% për i tyne janë përfitu se, dhe më thonë, nga gjinia e fërmëror. Njëti kemë edhe të bizneset që është subvencionu, dhe më thonë, paga për 6 muaj, edhe kjo nuk është pak. Thonë, vajza të reja, unë kontaktu, kam shku në për biznes edhe i kom vizitu edhe i kom pa që kanë qenë të knaqëra një mundësi dhe më thonë pak më tepër për të merën. Po shto kësaj, kemi edhe politika të reja që asë njëherë për 20 vite, dhe më thonë qeverit, po mënaj këta opozitarë që sot po bënë shumë zhurmë, nuk është që i kanë, nuk kanë bërë politika të reja. Flasim e pastaj. Po, për lehonat, për shtesa, dhe më thonë ka shumë gjana që mund t'i diskutojmë. Zonja Ajupi, Hajzeraj, si e pati ju këtë vendim tjetër të Kurtit, që shumë kushe quam pra në vendim prak zgjedhjeve. E bëna pyetjen pse s'u rritën më herët, po në fund mandat. Po pikërisht, gjithë po pyetemi pse nuk u rritën më herët.